Se është mirë të pastroni shtëpinë më rallë? Si pas statistikave, 94% e njerëzve në botë besojnë se është shumë e rëndësishme të ruani pastërtinë në shtëpinë tuaj. Mirë po, ne do të japim disa ide se si të shpëtoni nga një piesë e këtyre punve të bezdhisme. Lajmi mirë është se duhet të përjashtoni disa punë shtëpien nga lista e gjërave që bëni të javë është e dëmshme për të hekurosur disa gjëra. Hekurosja është një aktivitet i lodhshëm dhe shkencëtarët tregojnë se është e panevojshme të harxhoni kohë dhe energji për hekurosje. Për shembull, hekurosja e çarçafëve ose kllëfëve të mund t'i dëmtojë ato. Arsyeja është se përse hekurosja ndryshon strukturën e tyre. Ende ka shumë debate nëse ka nevojë të hekurosni rrobat e bebeve në temperatura të larta. Nonatëreja janë të fiksuara për të hekurosur çdo veshje të bebeve. Cio tem ca duan. Avulli është në gjendje të vrasë bakteret, por foshnja nuk ka nevoj për sterilitet të tepërt. Nëna mund të kurosë robat e bebeve gjatë 2 muajve të parë pas lindjes, por nuk është e nevojshme për fëmijët e moshave më të mëdha. Një pastrim shumë i plot mund të jetë i rrezikshëm për shëndetin tuaj. Duke u përpjekur të pastroni shtëpinë tuaj, ju jo vetëm që harxoni energjinë, por dëmtoni edhe shëndetin e banorëve të shtëpisë, veçanërisht të fëmijëve. Një numër i caktuar i mikroorganizmave janë të do doshëm që të formohet imuniteti, që kur janë shfajhur pastruesit të shtëpis në jetën tonë. Diagnozat e allergjis ka necur për para. Ju nuk e një nevoj të pastroni kudo. do. Kontrolloni nëse pastruesi që do të përdorni përmban triklosan është i ndaluar në disa vende sepse ekziston rreziku i shfaqjes së çrregullimeve hormonale dhe alergjive. Shumë njerëz janë mësuar të mendojnë se tualeti është vendi më i pisët në shtëpi. Në fakt, kjo nuk është e vërtetë. Mjafton ta lani me një dezinfektues vetëm një herë në javë. Është më mirë të pastroni lavamanin dhe rubinetin sepse ato kanë 44 herë më shumë mikrobe.